Dal që, ta përshë që s'po muj me djatën, po duhet me dorë të majtë, se më të këtë mrapë, po më shkon. Shkoj tërmeti! Që më kanë gjitë një dhimt neshk, marë. Kush janë vlla këto e njët, inshallah si ka ku Avnia dashnorët këtu tash. Diçka? Jo, Avnia nuk e ndra nanën e Naimit. Po. Oh, oh, e hapi së e shota s'qepi na nga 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 nga. O, me more, hajde yne po, le me holla e më. Apo ma këqyra i hallu. Unë e ftoja moj, shka, ti shëj ato. Ka me mole, ma moli kuf për vllam, ta moli të visht për qafën vlla që ku pa ta verën të shimlet për të të për. Ha, Po, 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 hajde. kokoçe, shant, uje, uje, më, ai jo, ne pas apo bolli me pa. A ti sa foca ti kiti? Sa fansa i kam. Sa i ki në Facebook? 8000. Sa i ki në Instagram? 9000. Sa followers i ki aty? U, aty kam shumë followersa bile bile edhe presidentja e shtetit në followitni. Dëshiroj ta përshëndes presidentin tonë të përhershëm zotin Bekim Qoraj. Po. Parti Enver, jemi gati kur do herë. Parti Enver, jemi gati kur do herë. Parti. Faleminderit. Faleminderit djema.